Ekspozita me pejsazhet të trevave të Librazhdit, Tiranës dhe Marsisë së Madhe, këtë fundjavë janë ekspozuar për artë dashësit e Librazhdit gjatë gjithë fundjavës, ndërkohë piktori Qoshku nuk e fshi entuziazmin nga interesi I lartë jo vetëm I shumë bashkëmoshatarëve të Librazhdit, por edhe shumë të rinj dhe kalimtarë të cilët nuk nguruan të vizitonin ekspozitën e tij. Gëzimi, një ish ushtarak prej më shumë se 15 vitesh, pasionin e tij për pikturën e ka rikthyer në profesion pas përfundimit të shkollës për pikturë. I pranishëm në këtë ekspozitë ishte edhe deputeti I zonës Lefter Gështenja, I cili e vlerësoi rikthimin e piktorit në vendlindje, ku nuk nguroi që përmes mikrofonit të ftonte të gjithë artistët me origjinë nga Librazhdi të rikthehen në qytetin e tyre dhe të kontribuojnë për ngritjen e Librazhdit, duke I ofruar të rinjve të këtij qyteti mundësi shumë më produktive dhe më të këndshme se qëndrimi në për kafene. Aktualisht me pikturën merrem qysh në fëmijëri, por zyrtarisht që kam filluar në mënyrë të vazhdueshme është ja 15 vjet në moshën 40 vjeçare, pasi unë pata fatin të marroj dhe fakultetin të plotësojmë dhe me fakultetin e arteve të bukura. Dhe nga ajo ditë, nga 2010 e këtej, unë vazhdoj në mënyrë të përditshme dhe të vazhdueshme artin dhe pikturën. Penele, nuk jam ndarë nga penele. Kjo është vëndi që më ka thënë edhe Perëndia dhe është gjënaht ta lësh mas dore. Shtypit tuaj për ekspozitën e një djalit nga Librazhdi që kthehet në Librazh për të shpalosur talentin e tij. Atëherë falenderoj për pyetjen. Ndjem vërtet krenar që djem nga Librazhdi, rikthehen në Librazh dhe unë këtë do të dëshiroja. Jo vetëm nga Gëzimi, por nga gjithë djemt artist që ka Librazhdi, duhet të rikthehemi në Librazhd për të treguar që ne jemi ata që duhet të ringrejmë Librazhdin. I kënaqur me punën që Gëzimi ka bërë, punën e mrekullueshme që ka bërë, ashtu siç e pat dhe vetë, është një punë fantastike që unë do të dëshiroja që çdo artist dhe çdo piktor tjetër të rikthehen në Librazhd dhe prit treguar që ne jemi djemt e Librazhdit dhe Ky mund të jetë Librazhdi I ndryshuar. I have come to Librazhd Center to see these lovely pictures by Agim. So he is from Babai. From Babai. These pictures are very beautiful. I have enjoyed seeing the exhibition. Thank you so much to Gazim for his time in showing his pictures. They are beautiful. Ekspozita do të vazhdoj të jetë hapur edhe këtë të hënë deri në orën 18 në Pallatin e Kulturës Sadri Halili në qytetin e Librazhdit.